Rutina Hajdari takim kokë më kokë me Meta në presidencë. Çfarë po kurdisin? Burime brenda grupit të opozitës së re bëjnë me dije se Rutina Hajdari është pritur në takim nga presidenti Ilir Meta. Por sipas këtyre burimeve, takimin me kreun e shtetit e kërkoi vetë zonja Hajdari dhe presidenti e ka pritur me kënaqësi. Nuk dihen detajet, por burimet sqarojnë se presidenti Meta e falenderoi deputeten Hajdari për qëndrimet dhe iniciativat e saj parlamentare. Kujtojmë se Hajdari ishte vetmja deputete e cila i kërkoi kuvendit t'i përgjigjej kërkesës së presidentit për bashkëpunim për mënyrën e votimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese.